Qeveria shqiptare është ende në fazën e shqyrtimit të projektit që investitori amerikan Jared Kushner ka shprehur interes për të investuar në ishullin e Sazanit. Për ekspertin e ekonomisë Mateo Spaho, ky është një lajm i mirë, pasi mund të pasohet edhe nga investime të tjera të rëndësishme, duke marrë parasysh peshën e investitorit strategjik Kushner. Është gjë pozitive që Shqipëria merret të konsiderat si vend ku mund të investohet nga investitor ndërkombëtar. Dhe rasti konkret, një person që ka një rëndësi kyçe për të ardhmen e fateve të globit, sepse në fakt e di mirë lidhje që ka me ish presidentin Trump, nëse ky investim do të realizohet, do të sillte në Shqipëri, unë besoj, një pjesë jo të vogël edhe të njerëzve që kanë mundësi ekonomike nga vendet më të mira të perëndimit, duke filluar nga Shtetet e Bashkuara, dhe një investim të rreshtë një tjetër. Prej vitesh, Sazani ka qenë një aset i rëndësishëm për Shqipërinë, por që nuk ka sjellë asnjë të ardhur për vendin, dhe sipas ekspertit Spaho, projekti i jep vlerë aseteve dhe pasurive që qëndrojnë të fjetura, me një impakt të rëndësishëm social dhe ekonomik. Këto zona janë lënë në mëshirë të fatit. Një ishull i cili ende sot është i pabanuar. Nuk është konkretisht një gjë që ju merr banorëve të zonës diçka. Përkundrazi shton mundësit për punësim, shton mundësit për rritje të profesionalitetit, ekspertizës dhe duhet parë në kontratë se sa edhe në rritje të ardhurave. Investitori Kushner është shprehur se ideja për projektin në Sazan erdhi pasi vizitoi vendin tonë.